Rastin e Liridonës në Kosovë është duke u marrë një prokurore serbe. Ajo do të gjykoj për vrasjen e bashkëshortit të saj dhe ja arsyeja pse nuk u zgjodh një prokuror shqiptar apo kosovar, por pikërisht një prokurore serbe. Vrasja e Liridonës në Kosovë që ka tronditur mbar vendin do të gjykohet tashmë nga një prokurore serbe. Ajo është vendosur ditën e sotme dhe është bërë publike për mediat, duke u treguar se ky vendim ka marrë parasysh shumë situata të ndodhura në vend këto ditët e fundit, duke përfshirë këtu edhe kanonin e përmendur nga familjarët e tyre. Fakti që ato nuk duan që gjërat të ndërlikohen dhe të përkeqësohen, ato kanë vendosur që një person i jashtëm, siç mund të jetë një prokurore serbe, cila nuk është shumë e informuar në lidhje mbi gjërat familjare të tyre dhe nuk e ka aspektin emocional për të ndërhyrë dhe për të emocionuar nga njëra palë apo nga tjetra. Kjo ka bërë që Serbia të jetë ajo e cila do të vendosë mbi fatin e Naim Murselit dhe personave të përfshirë dhe të implikuar në këtë vrasje. Të shpresojmë që prokuroria të japi vendime të drejta atë çfarë familjarët dhe shumë persona të tjerë kanë menduar dhe gjykuar në mendjet e tyre, duke përfshirë kështu të gjitha pistat e nevojshme dhe të jepet drejtësia në mënyrë që familjet të mos mbeten në hasmëri me njëra tjetrën dhe të ndërhyjnë vetë nëse drejtësia nuk do të jetë ajo për ta.